Ka filluar numërimi mbrapsht për banorët e Big Brother VIP Albania. Më 18 prill është finalja e madhe. Në shtëpi kanë mbetur 8 banorë, prej të cilëve vetëm 4 do të shkojnë në finale. Njëra prej tyre do të zgjidhet sot, mes Selinës dhe Brikenës. Brikenës iu dha mundësia që, si lidere e shtëpisë, të dërgonte në televotim për finalisten e parë veten dhe një banor tjetër nga shtëpia. Një banor që ka qenë aty që nga dita e parë. Duket hapur si një lojë e produksionit, ku Brikenës iu kufizua mundësia e zgjedhjes. Brikena dërgoi në televotim së bashku me veten edhe Selinën. Në sondazhin e Zona VIP, me pyetjen "Zgjidhni finalisten e parë", kemi këto rezultate. 71% e publikut ka votuar që finalistja e parë të jetë Selina, ndërsa 29% kanë votuar për Brikenën. Po ju, kush mendoni se duhet të jetë finalistja e parë? Për informacione të minutës së fundit, bëni subscribe në kanalin Zona VIP.